Dashi. Sigurohuni që të mbeteni në lëvizje dhe të takoni njerëz për gjatë ditëve në vijim, pasi shkëmbimi i ideve do t'ju ndihmojë së tepërmi. Demi, mos i lejoni ata që ju thonë se po silleni në mënyrë jo logjike t'ju bëjnë të ndryshoni sjellje. Ju e dini se çfarë po bëni, e nëse të tjerët nuk ju kuptojnë, është problemi i tyre dhe jo i juti. Binjakët, këshilloheni të mos bëni gjëra energjike apo fizike sot, po ashtu përpishuni të dëgjoni zërin pas të gjithë të tjerëve, atë i cili vjen nga thellë për brenda. Gaforja, nëse pranoni se ju duhet ndihmë sot, me shumë gjasa do të gjeni shumë persona të gatshëm të ndihmojnë. I keni ndihmuar shumë në të shkuarën, ndërsa tani është rasti që ata të bëjnë diçka për ju. Luani, një partneritet ose marrëdhënie e re mund të nisë sot apo nesër. Shijojeni. Përveç të tjerave, përpishuni të bëni edhe pak punë vullnetare. Virgjëresha, nëse e forconi veten për t'u treguar i sjellshëm me të tjerët, edhe ata do të bëjnë të njëjtën gjë me ju dhe bota do të duket papritur një vend më i mirë për të jetuar. Mirësjellja juaj do të ketë një efekt domino. Peshorja, bujaria juaj nuk një kufi për momentin, pasi dëshironi t'i ndihmoni njerëzit në çdo mënyrë të mundshme. Por duhet të kujtoni që energjia juaj nuk është e pakufishme, kështu që vendosni vetes prioritete. Akrepi, zakonisht ja dilni t'i fshihni emocionet, por përgjatë javës në vazhdim do ta keni tepër të vështirë. Ndoshta kjo nuk është diçka e keqe, ndoshta duhet ta lëshoni veten. Nisjani që sot. Shigjetari, do ta keni më të lehtë se zakonisht të pranoni se ishte pjesërisht faji juaj për çfarë ka shkuar keq së fundimi. Çka do të bëjë që në krahun tjetër edhe të afërmit tuaj të pranojnë se as ata nuk kanë qenë perfekt. Bricapi, me nisjen e javës së re do të rritë ndyshimet tuaja se çfarë do të bëni në vazhdim. Çfarë do që të vendosni, mos u nxitoni. Nuk ju duhet një vendim i menjëhershëm dhe i pamenduar mirë. Ujori, mesazhi juve për ju këtë javë është që duhet të jeni të durueshëm dhe të lejoni fatin të marrë rrugën e tij. Pas një jave dielli do të kalojë në shenjën tuaj dhe horizontet e reja do t'ju shfaqen. Deri atëherë, tregohuni të durueshëm. Peshqit, harrojeni karrierën dhe çështjet financiare dhe fokusohuni në familjen tuaj. Duket sikur javët e fundit keni humbur perspektivën dhe tani është koha që t'i kujtoni vetes se çfarë është e rëndësishme për ju dhe çfarë jo. Njerëzit kanë rëndësi, jo sendet, guliteni në mendje.